Jemi edicionin e orës 11 drejt për së drejti këtu në Report Televizion, do ndalemi si gjithmonë në fillim të titujt, më pas do kalojmë edhe të lajmet. Zbardhet dëshmia në polici e 40 vjeçares së dyshuar për vrasjen me thikë të motrës së saj Amanda Pushani. E arrestuara ka thënë se motra ishte alkoolizuar dhe prej 10 vitesh dhe se ditën e ngjarjes i kishte kërcënuar me thikë motrën dhe nënën e saj në banesë. Pushani pretendon se veproi për vetmbrojtje. Për të dytë në Pakjavë, Partia Socialiste do të mbledhi këtë të hënë asamblenë kombëtare. Kryesocialisti Rama ka paralajmëruar informatim të mënyrës se si do të qeveriset, ndërkohë që ende nuk ka mohuar zërat për ndryshime të mundshme në qeveri. 288 milion lekë të reja është fondi që do të rikonstruktojë tërësisht Spitalin e Krujës që pësoi dëmtimin nga tërmeti i 4 viteve më parë. Punimet kanë nisur prej një muaji dhe tashmë që shërbime spitalore dhe shtrimet janë transferuar në godinën e maternitetit. Punimet përfundojnë në fund të vitit 2024. Vetëm gjatë vitit shkollor 2022-2023 janë regjistruar 2750 raste dhune në shkollat të vendit. Dhuna është shkaktuar kryesisht nga nxënësit, por nuk kanë munguar rastet ku shkak janë bërë edhe mësuesit. Sociologu Gëzim Tushi thotë se fenomeni mund të parandalohet nëpërmjet edukimit. Autoritetet e Kievit kanë deklaruar mëngjesin e sotëm se kanë rrëzuar 22 dronë në Rus, nga 25 të lëshuar gjithsej në rajonin e Odesës. Nga ana tjetër, Moska akuzon Kievin për përdorimin e bombave thërmuese në Donetsk. Rubrika në librari përgatitur nga gazetaria Anila Dedaj vjen këtë fundjavë me tri tituj të rinj: Vera, kur ime më i kishte syt jeshil, një roman për faljen e dashurisë në familje; Leminga Ula, me mesazhe për mjedisin; si dhe Mozaiku studimori Dorian Koçit janë veprat e reja në librarinë e vendit. Florian Marku shkatron kundështarin Dylan Moran në ndeshjen e boksit një vit pasi pësoi dëmtimin në Erbenia. The Albanian King, si njëhet në Angli, Marku e mbylli ndeshjen vetëm pas 54 sekondash.